Elvis Pista, kandidati për deputet në kuvendin e Kosovës si PDK-s, është qelluar në Rahovec me 4 plumba dhe përpasoi ka humbur jetën. Ende nuk dihen motivet e ngjarjes nga policia e Kosovës. Në një deklaratë të policisë për mediat shkruhet se Pista rrethorës 12:45 minuta kishte dalë me bashkëshorten dhe me persona të tjerë nga restoranti ku po darkonte. Në këtë moment është qelluar nga mbrapa me armë zjarri në një distancë rreth 5 metra largësi. Sipas gëzojave të cilat janë gjetur në vendin e ngjarjes, besohet se arma është e kalibrit të vogël dhe mund të ketë pasur shurdhues të zhurmës. Mendohet se i dyshuari kishte zënë prit pas një muri që ishte i mbuluar me pemë dhe nga i pozicion është qelluar viktima me 4 plumba. Pas marrjes së plagëve, viktima është dërguar në shtëpinë e shëndetit në Rahovec për ndihmë, mirëpo mjeku ka mundur vetëm të konstatojë vdekjen, thuhet në deklaratën për mediat. Sipas mediave, mbrëmjen tragjike Elvis Pista po e festonte ditëlindjen e bashkëshortes së tij. Burimet e Express bëjnë me dije se shoqja e Elvisit është në muajin e 5 të shtazanisë. Rasti po hetohet nga hetues të krimeve të rënda nga drejtoria e përgjithshme e policisë. Elvis Pista ishte një ndër kandidatët më të votuar të Partisë Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 8 qershorit. Kryeministri ende në detyrë i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi ka dërguar një telegram familjes Pista, ku i shpreh ngushëllimet për humbjen e Pistës. Thaçi dënon ashpër për këtë krim të rënd dhe se sipas tij po bëhen të gjitha përpjekjet e nevojshme për të zbardhur sa më shpejt të ngjarje dhe të vendos autorët e këtij akti barbar sa më shpejt përpara përgjegjësisë ligjore, që të marrin edhe dënimin e merituar.